qysh e ka përshkru Imam Ali a.s. qysh e ka përshkru Mavin a.s. Ilahinatullah e ka bo vetë shejtani ishtë. Kurse me Imam Ali a.s. e ka për, e ka, në më thonë, qashtin e ti e ka që aqë në, në më thonë, e ka radhit, natë në gradë, natë pëzit, në thonë se nuk ka mo ku shkonë përveç Allahu Gjereshtana. Ma kujtoj pram, gjatë ligjëratës, vlo basam, kur tha për atë krishterin, Gjonin, ha? Unë e sot si tem, si kryesore, tem, do shta me marë edhe për Vehabin. Vehabi ka qenë një i familjes mave, krishter. Imam Ali si e shenë atë nonën e Vehabit, ha, pa ingër, thëtë si e shenë e njës me, me kesh, thëtë njës e të kapru Allah, thëtë keni dip ku më arë. Ali ju a.s. bën lutje, dua, grusi përshojnë vindet. Ta është kjo gru duke e falenderu se kishtë aqë dhimë të atë më dhaja, sa që jo që jo frigu që po des vetë, por për mëtë dhe femilën, po e ka falenderu aqë shumë i më malion sa që krejt kohën e ka majtë nërmen i më malion se qysh mi a këthymi, unë e borëshin. Thatë po, thatë e di unë që të me duku. Thatë shkote i më mësini dhe këshilohë më ta. Vehabi shkon e lyp i mumisinin e gjon, qadrën i mumisinin dhe futën, futët mrema dhe e lut i mumisinin e selam për lumin ndim. Mumisin i selam Allah e lej i thët, Vehab ti i përket fejs tjetër, rri, thët se ka fjallë e pa përshkrushme i mumisinin, në thëmë gjatë historisë që të regoj vujtje, rastin, edhe rjedhin e familjore, më thëmë vetë i mumiseni, atë shumë u inspiru, sa që vetë vdekja, ka mujtë me nëllë Vehabin. Tha, Husein, tha me lejo, dalë, tha t'i vrasë, tha, Vehab, për me rashe hit, he ka ditë fort mirë, kush është, mirë po, në këtë, në ato momente, shejtani ju ka bu perdhen, sa që nuk e ka njoft as nështë dhe babën e vetë nuk e kështë njoft për pasunin e dynjasë.